Respektojmë afatet e vendosura nga kodi zgjedhor. Ne vazhdojmë të bëjmë konsultimet. E kemi thënë që Partia Socialiste e Shqipërisë në këto zgjedhje ka vetëm një aleat, dhe aleati ynë janë njerëzit e thjeshtë të zakonshëm të këtij vendi, për të cilët në funksion të kësaj krijuam një instrument shumë domethënës, sikurse ishte platforma deputeti që duam, nga e cila kemi marrë mjaft inpute shumë pozitive, mjaft kontribute shumë të vëra, për t'i dhënë mundësinë që dhe me vajza, burra e gra profesionist, nga fusha të ndryshme, nga fusha e mjekve dhe infermierve, nga fusha e mësuesve, nga fusha e sipërmarrjes, nga fusha e fermerve, nga fusha dhe nga ata që sot janë më pak të përfaqësuarit, sikurse janë shqiptarët që jetojnë jashtë territorit. Në listat e Partisë Socialiste do të keni dhe me vajza, burra e gra, të cilët kanë jetuar jashtë territorit të Shqipërisë dhe sot janë të gatshëm të vinë të japin kontributin e tyre dhe të përfaqësohen kuvendin e Shqipërisë. Është e pafalshme për politikën shqiptare në këto 30 vjet që të mos i krijojë një dritare përfaqësimi atyre që kanë jetuar jashtë territorit apo kanë punuar jashtë territorit. Dhe prandaj ne kemi marrë këtë iniciativë për t'u dhënë atyre mundësinë dhe thënë gjitha këto përsëri, ripërsëris apelin tim ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të mundësuar domosdoshmërisht votën e shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit. Është e pafalshme që PDLSI-ja vazhdojnë të kundërvihen domosdoshmërisht që shqiptarët që jetojnë jashtë territorit, që janë më shumë se 1/3, të kenë mundësinë që të shprehin vullnetin e tyre. Në kushtet e pandemisë, lëvizja e tyre për të ardhur për të votuar në Shqipëri është e pamundur. Dhe prandaj koha në dispozicion përsëri është e mundur, ju e pat në Kosovë, ishte i madh numri i shqiptarëve të Kosovës, të cilët votuan me postë, por edhe i madh dhe numri i shqiptarëve të Kosovës që u desh të udhtonin për të shprehur votën e tyre në mbështetje të secilës partie që ata dëshirojnë. Deputetët e opozitës parlamentare do ketë në listat e PS-s? M'falni, unë po ju them që ne kemi krijuar një instrument të jetë të mirë të për të shëndruar ekipet fituese të Partisë Socialiste në një listë përfaqësimi të gjitha kontributeve të shoqërisë shqiptare. Dhe po ju them që listat e Partisë Socialiste do të jenë njërisi dhe do të jenë një shprehje kuptim plot e asaj që kemi thënë prej ditës parë. Ne kemi bashkëqeverisur me njerëzit në këtë mandat, do të vazhdojmë të bashkëqeverisim sepse duam të çojmë përpara punët që ende nuk i kemi përfunduar, por janë në një proces dhe kush nuk e kupton që këtë duhet të niset nga fakti që jo të gjitha punët ka përfunduar. Rindërtimi është një proces shumë të rëndësishëm. Unë jam shumë krenar që Partia Socialiste e Shqipërisë i ka qëndruar besnik dhe nuk la askënd vetëm pas asaj ngjarje tragjike. Ne nuk kemi lënë askënd vetëm gjatë kësaj pandemie e cila ka shkatërruar ekonominë botërore, por ne po vazhdojmë. Të dhënat e muajit janar në aspektin ekonomik janë tepër të shkëlqyer për të krijuar besimin që tashmë jo vetëm që kemi dritë fund tuneli, por po ecim me shpejtësinë e duhur për ta tejkaluar këtë situatë. Dhe ndërkohë që për gjithë ata skeptikët e mëdhenj që kanë vënë dyshime mbi suksesin e reformës drejtësi, goditjet e një pasnjëshme të spakut dhe të mbështetura dhe nga institucionet e tjera drejtësisë, sikurse është inspektorati i lartë i drejtësisë, kanë rritur dhe rrisin çdo ditë besimin e qytetarëve shqiptar se çuarja përpara reformës drejtësi është një rrugë pa kthim dhe le të betohet dhe të stërbetohet Sali Berisha dhe Ilir Meta në skutat e komunikimit me prokuror apo gjyqtarët korruptuar shkarkuar nga vetingu, se gjoja këta nëse do të rikthehen në pushtet do të anullojnë proceset e vetingut apo do të zhbëjnë reformën drejtësi. Unë jam shumë i sigurt që qytetarët shqiptar dinë vlerësojnë goditja e do ta quaj një strukture kriminale brenda sistemit drejtësisë, nga një gjyqtare e korruptuar apo persona të tjerë të lidhur me të brenda sistemit drejtësisë, ishte një mesazh kuptim plot për gjithë ata që kanë vesh e sy që të shikojnë që reforma drejtësi po ecën përpara dhe se goditja
ndaj çdo strukture korruptive brenda sistemit drejtësisë apo në gjithë sistemin politik nëse doni, do të vazhdoj përpara. Zoti Balla, kur do të prezantoj Partia Socialiste programin për zgjedhjet? Ky nuk është i program për zgjedhjet. Ky është i program qeverisje, vazhdimi të reformave dhe do të njiheni edhe me reforma të tjera të rëndësishme të cilat duhet dhe do të implementohen nga Partia Socialiste, qoftë në planin afatshkurtër 2021-2025 për mandatin tjetër qeverisës, por qoftë edhe në planin e një gjenerate. Dhe ajo që ne kemi konceptuar në atë draft programi cili do të përmbyllet brenda kësaj jave dhe do të jetë gati besoj pas javës që kemi filluar, ne synojmë që si që thash edhe më lartë, të vim para shqiptarve edhe me reforma tjera të rëndësishme. Pasi përmbyllëm në kuptimin e përgjegjësisë parlamentare me sukses reformën në drejtësi, pasi kemi çuar përpara një reformë të rëndësishme administrative territoriale, e cila ka përmirësuar shërbimet ndaj qytetarëve në çdo cep territorit, pasi kemi marrë reforma të rëndësishme të sistemit pensioneve, duhet mos harrojmë që nëse nuk do të kishim ndërmarrë ne reformën e pensioneve në vitin 2014, sistemi pensioneve në Shqipëri do të kishte kolapsuar. Dhe shpresa e Sali Berishës, e mbani mend që thoshte ditë pas dite do rrëzohen nesër, do rrëzohen nesër, sepse besonte se ashtu si e kishte lënë ekonominë, Shqipëria do të falimentonte. Ne kemi mundësin që tashmë që kemi konsoliduar financat publike, tashmë që kemi konsoliduar procesin e rindërtimit të daljes nga kriza shkaktuar nga pandemia, të shohim dhe të bëjmë gati reformat që qytetarët shqiptar i presin. Faleminderit, punë të mbarë.